ta dashur miq, ja ku jemi në emisionin shqiptar në botë. Mirë se na erdhët. Përshëndetje përsëri nga xhungla xhiar dhe nga shqiptarët në botë. Atëherë le të vazhdojmë me programin e emisionit ton. Siç e kemi premtuar çdo herë, ne do të kemi intervista ku protagonistët flasin ekskluzivisht për emisionin ton, të ftuarin në studio dhe reportazhet me tematikat që shqetësojnë emigrantët tan këtu në Greqi. Të dashur bashkëdhetar, gjuha shqipe nuk flitet vetëm në këtë studio. Flitet në çdo familje shqiptare që jeton jashtë Shqipërisë, flitet edhe në shkollat shqiptare ku fëmijët shqiptar mësojnë këtë gjuhë. E pra, kësaj radhe, udhëtuam në shkollën shqiptare të Athinës dhe bëm një reportazh me ata protagonistët e vegjël, të cilët flasin shqip. Le të shkojmë ta shihim. Si të quajnë? Athina. Tre jetë mbi emri? Athina Trebicka. Sa vjeç je Athina? Jam 10. 10 vjeçë. Në klasën e parë? Po. A ke qef në recitosh një vjersh? Do recitat? Do recitat një për gjuhën shqipe nga Ndrim Mirë. Bravo. Ja ta gjen Athina. Për mbi zaj që lëshon bilbili, gjuha shqive më shumë gullon. Për mbi e rej që rjevë zimbili, pa të zemrën më më shlon. Për shëndetje, si ke e më të zemrën? Kristina Patra. Ja, Kristina, të në rëzitosh dhe ti me gjesh në gjuha shqive? Po, në rëzitoh gjuha jon nga Naim Fraseri. Gjuha jon sa e mit, sa e emë, sa e gjelë, sa e letë, sa e blitë, sa e bukur, sa e blitë. Falemderit. Si ke emrin ti? Mario Bazo. Marje. Unë kam një pyetje shumë speciale për ti, Marje, se të shikoj kështu që je i fortë dhe do të jesh shumë i zgjuar. Atëherë, a më thua e di ditën e festës flamurit të Shqipërisë? Festa e flamurit është në ditën e 28 nëntor. Zemra, po më thuaj si ke emrin ti? Korado. Atëherë Korado, po mbi emrin? Për Shpallë. Nga cili vend i Shqipërisë je? Nga Pukë. Atëherë shumë bukur. Unë po lë në zgjedhjen tënde, çfarë ke ti dëshirë na thuash në gjuhën shqipe? Për shumë arsye. Sipas të dëgjoj unë e të gjithë shqiptarët dhe fëmijët e tyre që ti flet gjuhën shqipe, e do fort, edhe të dëgjojnë ata me plot admirim, e të nxisim sa më tepër ta duan dhe ta flasin gjuhën shqipe. Ta ruajnë gjuhën e tyre, apo jo Korado, si thua? Çfarë ke ti dëshirë na thuash në gjuhën shqipe? Një vjersh, çfarë shoh ti? Një vjersh. E shtrenje je gjithmonë me mua, to ka me me shpirt e dua. Për shëndet i vogullushe vogull. Pa më thë e jamën si e ke? Katerina. Katerina. Hajdi ti Katerina se shpar festa që festuan njëra ishte festa jonë nacionale dhe tjetra ishte një festë në dërkomtare. Hajdi ti këto festa? Që festa e mars? Ishte të më shumëset. 7 marsi? 7 marsi dhe të nërgjën. 8 marsi. Ti ke dëshirë për shëndesish në suse nëse mamën në vjesh? Cilat vjen të ndërmën ta në këto momente? Këtë për shëndesish në në? Po. Nene i me dashur se shumë që të dua, ti gjithë më ke pasur shumë dori me mua. Pra me që ndronë, kur janë e smurë, natë më përgjohë, më s'kam temperaturë. Ti për mua je, thesari pashmuar, e gjithë bota je, djeli pashuar. Qënë ke vërtet një bukuroshe. Po të më thuarës se ke emri? Denada Aliko. Denada? Aliko. Sa vje që jeti? 8. 8. Unë dua të di dëshira për të mësuar gjuhën shqipe. Ishte nga cmuse, nga mami dhe nga babi yt? Apo? Dëshira që të mësuar gjuhën shqipe, që të vi në shkollë shqipe këtu, ishte mamit dhe të babi tim, po edhe unë dëshë shumë të vim. Ti se që është dëshira jote, duke ditur që ti ke origjinën, geni ytë, në geni të ndrjetë gjua, zakoni, tradita të Shqipërisë. Unë të jetë të pyse në qëfë se di dhe ti, si qëfar feste festuar në këto di, dhe në qëfë se ti ke dëshirë për shëndesë, është dikohë, të në përmjetë kamë nësëm.
Në 7 marsin ishte festa e mësuesit dhe në 8 marsin ishte festa e gruas. Bravo. Ke dëshirë të përshëndesësh në një kohë, në një vjersh, në një diçka? Ose thjesht edhe me një përshëndetje? Me një vjersh. E cila është kjo vjersh? S'ke haruar me Valbona. Sot kur shkoni për në shkollë, pse u ktheve si veri? Çke haruar me Valbona, çke haruar në shtëpim? Më zvale si në lapsi, më zvale bojra në budi. Çke haruar me Valbona, që u ktheve si veri? Thot Valbona i këzuar, asë në gjithë s'kisha haruar, po kuri ka unë zitova, gjithë nuk e përqafova. Ti qenë ke imë bukurosh vërtet dhe i veshë shumë bukur, pa më pëlqen stili. Si e ke emri? Johan Gurin. Johan. Sa vjeçit, Johan? 10. Qëllat kemi? Nga Kuqova. Nga Kuqova. Unë shkë që kemi hartën aty në brapa aty. Mund të thesh pak dhe të ndregosh me dojtë se ku gjendit Kuqova në hartën Shqipëris? Tu. Shkon shpesh në Kuqova? Një në vjetë, që do beharë. Ke nostalgji, ke të shimë? Po. Ja, i di cilët janë figurat e shuarat e historisë të Shqipëris? Është Gjeri Kastrio Skënderbeu, Ismail Qemali. Kam dëshirë të them një vjesh për Gjeri Kastrio Skënderbeu. E ta të gjëmë? Si dite plota ishti edhe, në re dhe erë mbi adhe, një më gjerë që kisi djedi, tjetin si hëna Skënderbeu. Dy bir dhije kish bikrye, e mblede vjetër e qukditshme, si ku ta dinde që më zbringe, dy perandore do godishte. 24 luftra bërë, 24 vdekje theu, qka mangë linte ditën Gjergji, plocon të natën të Shkëndërbeu. Pas vdekjes është atë jundan, në mira vale ato të ushtrin, gjithka të shumë të aje pati, të vetë me kish vetë Shqipërin. Përshëndetje, Joana. Përshëndetje. Atëherë, Joana, unë të ke pyetur këtu të gjithë ta bashkëmoshatarët e tu. Më thanë në sa vjeshe. Ata dhe të kuajnë mamës, mësuesit, mësuesve të uajnë, dhe gjithë mësuesve shqiptarë. Duhet të di, e di arsyen përse ne festojmë 7 marsin? Po. Ja, jena i thuaj. Me 7 mars të vitit 1887 në Korçë hapet moshëntoria e parë Shqipe. Moshuesve drejtori i parë i saj ishte Pandeli Shatili. Kjo ngjarje ishte një fitore për popullin shqiptar pasi deri atë herë mësimet mbaheshin në shtëpi private në mënyrë të fshehtë. Kështu që nga ajo ditë 7 marsi festohet në Shqipëri si dita e moshuesit në përkujtim të kësaj ngjarje. Edhe pse në kushte të vështira, kur ndalohej mësimi gjuhës shqipe, shkolla qëndroi e hapur për 15 vjet. Drejtues të saj ishin figura të njohura të rilindjes shqiptare si Pandeli Shotiri, Petro Nini Luarasi, Nuçi Naçi, Thoma Abrami e të tjerë. Jam afruar pra të dashur një të bandës e Joanit, se nuk e di pse më bëri një shenjë, këtë arsye pse më thërriti. Joan, pse më thërrita? Neve kemi mësuar një... Neve e dim që 7 marsi ishte dita mësuesve dhe kemi mësuar një këngë për atë. Dhe doni ta këndoni? Po. Përshëndesin mësueset shqiptarë, dhe mësueset që ju e bëjnë i latë një vendësim në shkollën të atë. Dhe të shkën të atë gjemë atë. Pa më thëjtë bukurëshë, si të shuan? Viola Guri. Guri? Po. Sa vi që jenë? E unë jam 9 vjeqë. Në që klasë e këtu në shkollën në Gjithë Shqipë? Unë jam në klasën e 3. Në bëjë që e pak me rritu nga disa të tëri që unë të vetam. Po. Je ma avancuar. Dhe to që didëm shumë gjyra në Gjithë Shqipë, apo jo? Po. Qëfar këtë Shqipë në atuat? Unë dhe them... Dhe them vjeqën Lumi dhe Burimi. Njëherë një lumë i matë të zhurë, mështonte dhe puqiste një burim një fliste. Të ndarojnë ka i shumë, s'ke më te përse unë, më i matë se ty jam, uj me bolle ka kam, dhe sa ti pa përshuar i edhe rjetë pa gurguduar, në të vërtjetë rjetë aqë pak, sa që duke që shara. Bravo, falenderi. Oh.
jetën Susana Ozan. Përshëndetje. Sinqerisht jam të për emocionuar me faktën dhe tanë për momentin sa fëmijë kam pyetur, të kanë cituar, shef që kanë marrë plot dije nga shkolla juaj, nga mësimdhënia juaj, do të thosha, gjithë mësuesve me diskutohet. Si shikon, do të ishin më tej për fëmijë në shkollën në gjuhë shqipe në Afin, a jeni të kënaqur me numrin që ju kemi me pismarën e fëmijëve? Në fakt sot qerit, mësimi këtu në shkollën tonë zhvilloi të shtunën dhe të dielën. Po me qënë se emisioni u krye sot për të dielën, u morën dhe disa fëmijë të cilët janë nga klasat e tjera që janë në ditën e shtunë. Se që ishin dy fëmijët Joani dhe vajza tjetër. Dhe sot nuk ishin vetëm fëmijët e klasës së dytë, po edhe fëmijët e klasës së tretë dhe të klasës së parë. Mësimet në shkollën tonë zhvillohen ditën e shtunë në orën 5 pasdite deri në orën 9 të darkës dhe ditën e djerë në orën 10 të mëngjesit deri në orën 2 të drekës. Dhe klasat pastaj janë të ndryshme. Mësimet janë nga klasa e parë deri në klasën e 4, deri në këtë moment që flasim. Fëmijët janë të moshave të ndryshme edhe brenda klasës, po edhe në të gjithë shkollën. Po konkretisht brenda klasës time, që është klasa e dytë, janë 7 vjeç. 7 vjeç që është Maria, Maria me vogla e klasës, edhe Joana që është 11 vjeç. Dhe më thënë, në këtë klasë variojnë dhe në këtë moshë. Nërsa në klasën e parë, që ishte një orë më përpara, mosha variojnë nga mosha 6 vjeçë dhe në moshën 14 vjeçë. Sepse fëmijët nuk i kanë sjellë që më përpara prindrit, i kanë sjellë pak me vonesë, ka qenë ndonjëherë, më kanë ndarë me vonesë, ju të thotë, më kanë e kujtuar vonën, sa le të them, gjum shikë fëmijëve. Apo çfarë, më thotë ky neglizhim ose pse se si mund ta. Jo, nuk besoj. Nuk besoj sepse se thjesht u kujtuan me vonesë prindrit, por disa prej tyre morën vesh me vonesë që edhe në Afin ka një shkollë ose disa shkolla të mësimit të gjuhës shqipe. Ndonjëherë është keq informim, ndonjëherë është edhe një neglizhencë e prindërve. Për arsye se deri tani ishte gjendja më së e mirë këtu në Greqi, keq informimi edhe fakti që prindrit, domethënë për faktin që nuk ka pasur krizë në Greqi dhe ky fakt bëri që prindrit të reaktoheshin, pra se thoshin që ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në Greqi dhe nuk do kthehemi në Shqipëri. Por tani për shkak të krizës doli që një pjesë e mirë e familjeve shqiptare janë kthyer në Shqipëri dhe kanë pasur edhe nxënës të mi, të cilët janë kthyer në Shqipëri dhe që tani vazhdojnë me sukses në klasat në vazhdim që kanë atje. Prandaj edhe fëmijët vinë pak me vonesë këtu. Po është kemi lajmëruar të gjithë prindërit, ata që mundemi të lajmërojmë edhe të tjerët, që të bisedojnë me njëri tjetrin, që t'i sjellin fëmijët sa më shpejt jetë e mundur. Të paktën pasi të kenë mbaruar klasën e parë në shkollën greke. Shumë faleminderit. Dhe juron punë të mbarë. Edhe uroj gjithë këtyre bukuroshave këtu, çamarokët, të dalin sa mirë në test. Si themi? Faleminderit. Në pafshim. Faleminderit shumë. Kush po thot? Fjalia kohore. Çfarë është fjalia kohore? Kush po thot? Hala. Ka fjalia të kohoj. Me të cilën? Pohoj. Dhe fjalia mohore? Është fjalia me të cilën mohoj, po. Fjalia pohore, në fjali pohore, fjalia mohore, në fjalia pohore, nga dalohet. Sepse në fjali pohore, përdoret fjali, fjalza, fjalza, gjindej, të gjith, gjithkun. Kush më thot tjetër? Kush më thot tjetër? Në Gjulio? Gjithandej... Nga dalohet fjallia më hore nga ajo po hore? Ka snu... Ka fjallza? Snu... S me apostrof dhe nuk. Po, në fjalli po hore cila fjallet përdoren? Kush më thot? Kush më thot? Lauren? Askush, asmeri... Fjallën pohore, në fjallin pohore, cilat fjallë përdoren? Gjithandej, të gjith... Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe djetë, në cilën klasë jemi këtu? Tu jemi në klasën e tretë, në të cilën kam 15 nxënës, kam dhe klasën e parë, në orën 10 me 12, kam 10 nxënës, dhe 12 me 2, kam një klasë me 15 nxënës.
të cilët janë këtu prezent. Në shkollën tonë, si lëndë bazë, është gjua shqipe, në të cilën përmblidhet edhe leximi, gjithashtu nga tekstet nga mësimet, duke ecur, do me thënë gjatë mësimeve, talin edhe pyetje shumë për historinë, për gjeografinë, të cilat ja u shpjegojmë nxënësve. Marrin një orë për gjithë. Si jo, nuk jep cilët, është vetëm gjuha shqipe. Vetëm gjuha shqipe. Po. Në mënyrë që të transmetojmë tek nxënësit, po pak të mundësia, do me thënë, ajo është të ruajt. Sigurisht. Ajo është qëllimion, ajo është qëllimion që të ruajt gjuha shqipe dhe të fëmijët se emigrantëve shqiptarë. Si ndjeni vetën ju? Sepse të gjithë e dimë shumë janë, nëse mirë do të thoja, që puna juaj e gjithë mësuesve që kontribuan dhe japin mësimin në shkollën gjuhës shqipe është krejt vullnetarisht. Unë kam ardhur me dëshirë. Unë i quaj fisnik dhe human, personalisht. Si ndjeni ju? Unë të dhem drejtën në këtë shkollë, kam ardhur me dëshirën time, me shumë dëshirë, pasi kjo puna e mësuesit ishte edhe pasioni im, që kur isha e vogël. Dhe më dha mundësia, në Shqipëri nuk kam dhënë shumë, s'kam dhënë shumë mësim, dhe me thënë, kur e dha këtu, më dha mundësia i të dhënë të shkruaj profesioni, një farë mënyre, dhe të ndjehe mirë, dhe me thënë të ndjehe me plotësuar, një farë mënyre. Duke dhe mësim të këtë fëmijët e migrantëve shqiptarë dhe ndihem shumë mirë. A ka një njohje nga prindrit? Sigurisht, kam një njohje. Gjithmonë dhe unë ndihem shumë mirë dhe dëshira ime më e madhe është që fëmijët të mësoj dhe prindrit të jenë të kënaqur nga puna jonë. Kjo më kënaq më shumë. Falenderoj, sukses në punën tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ja ku jemi në klasën e tretë të shkollës së gjuhës shqipe, siç kemi thënë të dashuri, funksionojnë tre klasa. Një ndër këto është edhe klasa e tretë ku jemi tani, me mësuesin Juri. Përshëndetje mësuesin Juri. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Sot bëjmë mësim me klasën e parë. Kemi grup mosha të ndryshme, kemi vështirësi, por fëmijët kanë shumë vullnet dhe me shumë zelë çuditërisht mësojnë dhe fjalë të cilat ndoshta nuk i përdorin në shtëpitë e tyre, më pyesin cila është ajo fjalë, cila është kjo fjalë, përpiqemi t'i themi herë shqip, herë grekisht, që ata të jetë sa më e kuptueshme për fëmijën. Kemi vështirësi me librat, me bazën materiale. Sa lehtë ose vështirë duhet të punosh me vrullin që keni ju, me kohën që ju ofroni në këtë shkollë, sa lehtë dhe kështu është jeshtë dhe nënë, t'jesh bashkëshorte, e të punosh në kohë paralele për të ndjetuar dhe të shasim vëllën që jemi këtu dhe ndërkohë, t'jesh një mësuse, por gjithmonë dhe është. Të thuash është e lehtë, nuk është e lehtë. Është e vështirë, por mësuesia për mua ka qenë ëmbra ime, mos më ke vogël, po është ajo që unë zgjodha në adoleshencë dhe nuk mund ta lë. Fillova mësuesin në greqi nga nevoja për fëmijën tim, sepse shikoja fëmijën tim që nuk dinte shqip dhe jo vetëm te fëmija im, por te të gjithë fëmijët dhe atë thash, që thash më përpara, që filloi nga fëmija im dhe duke parë fëmijën tim, thash dhe fëmijët e brezit të tij, që disa kuptonin shqip, disa flisnin, disa nuk dinin të shkruanin, disa kishin vështirësi. Dhe kështu erdha në kontakt me shkollën shqiptare të Atinës, me çiftin Koka, i cili më përkrau, i cili më pruri në gjirin e tij dhe në gjirin e kësaj shkolle. Vështirësit janë të mëdha. Dihet që çdo të shtunë të dielën, kam thënë edhe herë të tjera që e flijoj për të ardhur në shkollë, por është një kënaqësi e madhe. Nga hëna deri të premten jonë, po të gjitha mësueset punojnë, le të themi, punë të rëndonta, jo të zanatit tonë.
Με γύθα το κουρβίν του στούνου δε των διέλων, νουκ λόδεν, υπόρτς λόδεμι με φαμίαν. Ως τα σουρία αιών, δε εμπούιν με σούμ σούμ κανάι σύπτε γιο. Προ με εντύμιν τίμ, προβέτς μου σύμι, δε τραντίταβε, ως νι γιο, τι ετορ σούμα δόρε, φαμία αντούε του κουπτώει να τσίλιν κομμουνιτέ του μπαμπιές. Δουκε άρδουν και του, δουκε πάρδε φουμί το τιέρ, δουκε πάρδε πριν το τιέρ, το κουπτώει και μπουν πιέστ να κομμουνιτέ την σχιπτάρ, δε τη γιέτ κρενάρ προ το γιο. Παλιντέρι. Όν παλιντέρι. Σηκώνει πάκι λούτε. Κέμι. Άρα, ρίτ, ρουάι, ούρα. Κτού. Κέμι. Άρα, ρίτ, ρουάι, ούρα. Ψε νοράστην επάρ ως με νιο ρο, δε ψε νοράστην ετούτ ως με δύ ρο. Μα θου άλλη εσφινά. Γιατί στο με νιο ρο. Σχύ. Με νιο ρο ως τιέτερ τιτσκά, δε με τιέτερ ρο ως τιέτερ τιτσκά. Ντό δε μην εσύρων Ελμίρα Μολίνας, έτσι λάμε σε γυλίτ, ως με στάφιν τρε τους τη σκόλου σιτάρ τα Αθήνας. Προσυνδέπιν σου σήμερα. Προσυνδέπιν. Να θόνει πάξε, εσύ si funcionou a escola Shqiptar a Athinas. Në kemi marrë disa plana nga shkolla juaj, disa fëmi, dhe sinqerëve kanë ngellë shumë emocionuar me çka ta kanë mësuar këtu. Por për më të e përkanë, edhe se duhet në thoni jo, si si funcionou. Në ratë pra ju rojë sukseset për misionin tuaj, Zhulla Gjallë. Faleminderit. Shkolla Shqiptare e Athinës tashmë është një shkollë që e njohin gjithë shqiptarët, por edhe mediat greke. Ajo u krijua në peshkur të 2005 si shtese e biznesit të çiftit Koka. Edhe gjatë gjithë këtyre viteve nisma e tij është mbështetur në punën vullnetare të mësuesve që kanë kaluar nga kjo shkollë në vite. Në maj të 2008-s, nxënësit dhe miqtë e kësaj shkolle krijuan një shoqatë e cila ishte shoqata për bashkëpunimin greko-shqiptar, dhe e cila kishte si qëllim mbar vajtjen edhe mbështetjen e fundit të kësaj shkolle. Dy vitet e fundit, funksionimi i shkollës praktikisht ka qenë pak sa i vështirë, jo për sa i përket anës pedagogjike, sepse për sa i përket anës pedagogjike, mësueset në shkollë vazhdojnë punën, kemi 4 mësuese, dhe to jam dhe unë, por për sa i përket anës ekonomike. Si që din gjithë, Zoti Lorenc bashkë me familjen është shpërbulur në Kanada dhe nuk ekziston më si biznes, pra kjo zyrë si që ekziston të më parë. Nuk e kemi mbështetjen ekonomike që kishim për para, sepse është shumë e vështirë. Dhe edhe kryesisht mbështetimi të kotizacioni i antarve të kësaj shoqate që në thashë më parë që u krijuan në 2008 dhe të një ndihmë që japim tash më prindrit, një shumë simbolike për gjithë vitin shkollor. Pra përsa i përket mbështetjes ekonomike, e vetëmja mbështetje është mbështetja e shoqatës e kotizacioneve të antarve, si shtash, dhe e ndihme i sësë prindrëve. Nuk kemi asë një mbështetje ekonomike, përveç kështyre që ju thash, por shpresojmë që pak në të ardhmen dikush të interesohet qofteve ndo një biznesmen tjetër që mund të e ka mundësime ekonomike të mbështetje të shkollë, ose ndo një shoqat, ose dhe vetë Ministri Arsimit, sepse si që e dini edhe juve kishim një takim me Ministrën Arsimit dhe shumë mësues bën ankesa për ambiente që nuk kanë, tani shkolla jonë është në dispozicion, dhe vazhdojnë kjo funksionon vetëm ditën e shtunë dhe të djelë, që që mund të vazhdoj të funksionoj dhe ditë të tjera të javës, ose ditën e shtunë të djelë prapë në orë të tjera. Pra ato, ato fonde që i japin për sala të shoqata në vëndet e tjera, besoj që më mirë është jetë në këtë shkollë, që është një shkollë me imazh, me histori, është shkolla e parë shqiptare në Athinë, është shkolla më e organizuar përsa i përket, si që shikoni ju ambienteve, sepse këtu funksionojnë 3 klasë në të njëjtën orë, edhe mund të, do të thëmë, në këtë rast kemi 120 nxënës, kemi pasur vit që kishtë edhe 150 nxënës. Pra si që shifri, këtu munde të vinë dhe shoqata me nxënës që mund të kenë ata. Nga pisa materialit, me sa dinë, ju për dëshiruar, pare të sakoshne në mësën e tonë të ishin dhe kuretare në levisuaj, lisë mësuesve Arteni Duri. Ndërkohë që të njëtën, nga thanë edhe mësusit sot,
fakta që folën për të pjesë, nuk kemi materiale. Fatkeqësisht për sa i përket kësaj çështje, unë nuk e di se po çalon. Mos fal, mos më fal se më rapse të të ndërrujë, sepse duke ditur që pas takimit që para të me ministrën e Aksimit, au diskutuar. Sigurisht që u diskutuar. Sigurisht që u diskutuar. Çfarë thanë që do na sjellin? Fatkeqësisht kohët e fundit problemi bëhet edhe më serioz. Deri tani, domethënë, jemi në muajin mars dhe kemi akoma klasat e para janë vetëm me libër, nuk kanë fletore pune. Klasat e treta nuk kanë as libër as fletore pune. Për pak muaj mbaron edhe ti shkollë. Po nëse, po prapse prap të pak edhe tani të na sjellin që të punojmë, domethënë të të paktën të mësuesë të punojnë në vullnetar, ku tua lehtësojmë punën. Tua lehtësojmë punën. E mira nga takimi me ministrën e arsimit ishte domethënë që na tha që është krijuar një grup pune për hartimin e një libri dhe një programi të ri të përbashkët i cili do të jetë në bashkëpunim me një grup që do dalin nga mësuesit që punojnë këtu si mësimdhënës në Greqi. Do bashkëpunojnë, domethënë që libri të jetë funksional dhe programi. Në mbytet e reportajit të unë, se njëra më dodoja të dhja cilë është perspektiva e kse shkollë. Si më dojë, si shikonë në? Fatkeqësisht, si që thashtë më përpara, perspektiva dhe një qikë për të dyshuar përsa i përket vetëmarrjes ekonomike. Që nuk kemi mbështetje, nuk kemi fonde që të mbahet kjo shkollë, dhe si që shikoni, ambientet janë të për komode dhe shumë vështirë tani në këtë kohë krize. Neve do të bëjmë të pamundurën të gjitha mësueset së bashku që ta mbajmë të shkollë, aq sa kalon nga dora jonë, në bashkëpunim me shoqatën për bashkëpunimin rekoshqiptar. Shpresojmë që dikush të më thënë të na dëgjoj edhe të sensibilizohet në këtë drejtim që të na ndihmoj ekonomikisht, qoftë si që thashmë për parë që të mos përsëritem. Qoftë biznesmen, qoftë ministri e arsimit, dikush të më thënë që e ka mundësin të mbështesi të shkollë. Ja vlenë, sepse është për mua, kam thënë edhe tjetër herë, është një humbje e madhe për komunitetin shqiptar që shkolla shqiptare aty në mos ekzistoj. Uroj dhe shpresoj që të mos ky senar domethënë të mos klozi kur. Edhe ne urojmë gjithashtu, shkolla mos humbi gjuhën e saj, por të vazhdojmë të shkollë të studiojmë dhe të mësojmë gjuhën shqipe, traditat, historinë e vendit dhe brezat të tjerë. Me sinqeritet urojmë. Faleminderit. Edhe ne këtë urojmë dhe shpresojmë që përmes gjuhës identifikohemi. Përmes gjuhës krijojmë lidhje dhe fëmijët tanë do vendosin lidhje më të fortë me Andreun. Vetëm gjuha është ajo që e bën. Suksese në Sëmira, faleminderit dhe mësuesve të cilat kontribuojnë dhe japin në punën e tyre në mënyrë humane në të shkollën tuaj. Faleminderit. Atëherë dashur miq, pasi jemi kthyer në studio, pas reportazhit që ju ndoqët, unë të doja diku të ju udhëtoja në tingujt e muzikës shumë për mua perfekte, e cila shpreh dashurisë në dyja gjuhët, Sagapo të dua. Shijojeni. Fasun të pyeta, tek të solisja ty me hëdje, si son të dua në gjune në stënde. Hajde mire dije, por nga une prisje, se ga po të thash të dua. Fjallë dashurie, sëga po të dua, sëga po të dua, të dua, sëga po, sëga po të dua, sëga po të dua. Yeah.
αγαπώ. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Ja ku jemi përsëri të dashur miq në emisionin ton Shqiptar në botë. Siç ju kemi thënë, rituali i emisionit ton është edhe i ftuar në studio. Këtë herë ne kemi zgjedhur për ju aktorin dhe regjisorin e njohur Lart Vasilin. Më se 2 vjet Larti ndodhet në stafin drejtues të teatrit Hitirio, i cili renditet një ndër më të mirët të paktën këtu në kryeqytetin ton. Si aktor Lart Vasili ka interpretuar në veprat më të mira të antikitetit si Eskili, Sofokliu, apo Shakespeare, e deri tek ata më bashkohorët. Kinematografia ka qenë një tjetër përpjekje e tij, fillimisht në ekranet greke, protagonist në një ser filmash televiziv. Duke u bërë një personazh i dashur për publikun, për të kaluar më pas në bashkëpunimet me regjisorët shqiptar në filmat Ballkan Pazar apo Agon. Fituesi i një ser çmimesh ndërkombëtare. Vepra e tij e fundit është Corpus Christi. Mirë se erdhe Lart. Mirë se vjeta, edhe urime për emisionin. Faleminderit. Mirë se erdhe i dashur Lart. Është kënaqësi e veçantë të kemi në studio. Edhe për mua është kënaqësi e veçantë dhe ju uroj që të ketë vazhdimësi kjo iniciativë që keni ndërmarr, sidomos për sa i përket të rëndësisë së veçantë që këtu në kryeqytetin e Athinës është një pas 20 vjetësh, më në fund është një emision në gjuhën shqipe që drejtohet jo vetëm bashkëqytetarëve që jetojnë në Greqi, por që nga momenti kur ata kanë mundësinë të ndjekin nga interneti, mund të shikosh në secilin cep të globit që ndodhesh. Faleminderit, Lart. Atëherë, Lart, për teleshikuesit që ndoshta nuk ju njohin, na rrëfen pak si nisi jeta juaj artistike? Po, nëse në vitet 90 kam interpretuar për herë të parë në skenën e teatrit si shumë të rinj atëre në të famshmet olimpiada teatrale që ne organizonim në gjimnaz. Dhe u zgjodha nga regjizori Thoma Milaj, i cili ishte vendosur për të bërë një pjesë me gjimnazistët. Më jep rolin kryesor, ka qenë një pjesë e Bedrim Miftarit, nëse nuk gabojem, e titulluar Maturantët. Aty ne jo vetëm fituam flamurin për sa i përket zonës së jugut, por shkuam edhe në olimpiadën bashkëkombëtare dhe u kthyem me flamurin e olimpiadës, kështu që pjesa shkoi shumë mirë. Momenti që vendosa të ndiqja këtë udh, sa të vështirë po edhe të bukur të skenës së teatrit, ishte pikërisht dita kur u ktheva në gjimnaz. Sepse këtu të sqarojmë diçka. Kur merje pjesë në aktivitete artistike me urdhër të sekretarit të parë, ti mund të mungoje nga shkolla apo nga qendra e punës. Edhe për një djalë 16 vjeç, në atë kohë mendoj që nuk ishte dhuratë më të madhe sa ti ke një 2 muaj nga shkolla. Dhe jo vetëm ti ke, por
kur kthehesh ishe edhe i privilegjuar po, sepse ishe marrë me teatrin po. Edhe leja nga sekretari nuk diskutohet kur u ktheva pra ditën që jam kthyer në shkollë pash që duke qenë aktor në thonjza sepse ai është një përpjekje amatore atëre por neve na duke vetja si aktor duke qenë aktor kishe një sukses të jashtëzakonshëm në gjinin femërore se sa po t'ishe futbolist. Dhe këtu vendosa që të ndiqja rrugën e teatrit dhe jo të futbolit, e cila më ishte ndërprerë në moshën 10 vjeç. Lart, keni afërsisht 15 vite, nëse nuk gaboj që 20 vite që jeni në Greqi dhe që keni filluar këtë rrugën e krijimit. Teatr, kinema. Dua të kalojmë pak mbrapa në vitin 2002, në mos gaboj, kur ju keni luajtur në një film të regjisorit të njohur grek, Manusho Manushakis. A, po. Keni patur aty rolin e në filmin i cili quhet Dashuria vin nga larg. Po. I Agapi irte po makria. Po. Dhe ju kishit rolin e Saimirit. Po. Të vllajit. Sa ka ndryshuar realiteti nga viti 2002 deri më sot? Realiteti në sytë e lartë, do të thoja. Po, nuk ka qenë përpjekja e parë ajo e realizuar me sukses. Përpjekje ka pasur shumë, po nuk ka qenë e para që u realizua me sukses, ku kishte një bashkëpunim dhe një gërshetim të kulturave greke dhe shqiptare. E para ka qenë në vitin 97 në filmin Mirupafshim, që ndoshta nuk është dhe aq i dëgjuar, sepse kinematografia është pak më specifike se sa televizioni. Televizioni hynë në çdo shtëpi, kështu që ndiqet më, është më e lehtë për të ndjekur. Përpjekja e parë ka qenë filmi Mirupafshim në vitin 97 të regjisorëve Koras dhe Vupuras, i cili mori kupën e festivalit në festivalin kombëtar të kinematografisë në Selanik. Aty për herë të parë ishte një përpjekje që u realizua me sukses, me pjesëmarrjen e aktorëve shqiptar dhe grek, ku unë pata nderin të luaja përkra Kadri Roshit edhe Margarita Xhepës. Pas këtij filmi, suksesi tjetër, do të them, kur them sukses, u bë i njohur në publik, që filmi televiziv i Manushës Manushakis, i realizuar nga Antena, Dashuria erdhi nga larg. Dhe në këtë film trajtonte problemet e një komuniteti shqiptar i cili jetonte në Aja, në Larisa, kryesisht një komunitet i cili merrej me punët e bujqësisë në atë zonë ku jetonte, një marrëdhënie dashurie midis një shqiptari dhe një greke dhe ajo temë që jashtëzakonisht në pikën e vlimit në atë kohë. Pikërisht, prandaj zgjodhëm dhe këtë si çështje, po, sepse ishte le të themi bumi i Lart Vasilit në Greqi dhe të paktën në sytë të gjithë të emigrantëve shqiptarë. Në televizion po. Në televizion po. Jo vetëm Larti, do të thosha, por edhe pjesa, domethënë, e bashkëpunimit të aktorëve shqiptarë o grek, të kulturës, domethënë dhe mesazhi që u kaluan nëpërmjet këtij filmi, nëpërmjet këtij realizimi, të fëqinësis, të miqësison, të dy palëshë. Me thënë, ju vetëm ajo, Lartë, e gjithë kjo, në koncept, do me thënë, gjërë. Po, sepse, po, gjdo... Përshqete aktorë, do me thënë. Normalisht, sepse gjdo komunitet i cili kryohet nga emigrant të ardhur, dal nga dal duke u zgjeruar rrethi i tyre, shoqëror, përpjekja për të bërë pjesë e shoqërisë së vendit në të cilin jetojnë dhe punojnë, normalisht që sjell edhe momente të gëzueshme, por edhe momente problematike, është si çdo lloj komuniteti. Po, ajo që dua, domethënë të theksoni ose ta dëgjoj nga Laerti, është sfida e bashkëpunimit të aktorëve grek dhe shqiptar. Nuk ishte herë e parë që bashkëpunonin grek dhe shqiptar. Siç ta domethënë, ka ndodhur në filmin Mirupafshim, po, në vitin 97. Ndoshta shko aktorët kudo në botë. Ndoshta ishte të themi ky filmin Mirupafshim, siç e thatë dhe një film që kaloi pak si pa zhurmë. Me thënë, nuk la aq
ai zhurëm si çla dashur, filmi i dashuri erdhi nga larg. Paktën dhe televizioni është një televizion është mjet shumë më publik se sa kinemaja, është normale. Po pra. Dhe për faktin domethënë se ishte bëri shumë zhurëm ky film në 2002-shin. Dhe po analizojmë edhe për pjesë për këta aktorët e këtij filmi domethënë, e këtë pjesë bashkëpunim. Po, po pjesa më e madhe e aktorëve që luajnë në atë film vinin nga filmi Mirupafshim. Po. Nga ajo që bërthama e aktorve të cilët u zgjodhën nga Manushaqi sepse ndryshe ku do i njihte. Po, dhe takojnë i prap në këtë film. Dhe u takuan përsëri në këtë film, në xhirimet e Manushës. Po, domethënë gjithë ajo. Po, po, erdhi momenti që pemat rritej dhe t'i jepte frytet. Saktë. Ishte një bashkëpunim jashtëzakonisht serioz, edhe un jam i lumtur që mora pjesë. Atëherë lart. Ti kandidove për postën e drejtorit të Teatrit Kombëtar Shqiptar. Dhe platforma juaj u përzgjodh mes tre platformave më të mira, nga 11 të tilla që garuan për postën e drejtorit të Teatrit Kombëtar në konkursin e shpallur nga Ministria e Kulturës. Një sfidë e madhe kjo për karrierën tuaj. Pse nuk u zgjodhe emri juaj? Si e perceptua ty këtë ngjarje? Duhet të pyesni Ministrinë e Kulturës, dhe jo mua. Personalisht la erdhën. Unë s'mund t'ju përgjigjem për këtë. Çfarë shiu la kjo histori? Në unë që nga momenti që pranova të bëhesha pjesë e një konkursi, isha në paqe me veten time për çdo lloj rezultati. Si atë të fituesit apo atë të jo fituesit në platformat që u zgjodhen. Pastaj kriteret se si u zgjodh platforma që do të fitonte apo platforma që nuk do fitonte, atë e di vetëm komisioni i ngritur nga Ministria e Kulturës. Cili mori dhe vendimin. Po, i cili mori dhe vendimin. Le të vim pak tek krimtaria ju artistike. Cili është, çfarë bën arti aktualisht? Keni në një projekt artistik që punoni paralelisht, sepse... Po, janë në këtë moment barova, një barova së shkruari një pjesë teatrale e cila trajton momentin kur u themelua skuadra e futbollit të Pireut, Olimpiakos, nga një shoqëri djemsh që vendosën themelonin skuadrën në vitin 1925, edhe merret me ngjarjet më të spikatura në historinë e futbollit të kësaj skuadre. Bazohet në ngjarje historike dhe pastaj duke marrë për bazë këto ngjarje lihet e lirë fantazia autorit. Këtë pjesë e kam mbaruar së shkruari, kam filluar së shkruari një pjesë tjetër kur trajtohet tema midis dy brezave, midis tatit dhe të birit, në një familje, dhe aktualisht jam në prova për një vepër e cila ka në vertebrën e saj disa poezi të poetit ndërkombëtar, do i quaj Helen Kavafis. Është një poet që vargjet e tij janë interpretuar që nga Sean Connery edhe deri tek Dimitris Horn. Si më mos nga të smonin ju. Atër lartë, mua më kujtojnë në të momente kur që të shtuar të kanali Sky këtu në Greki. Po. Diku i rritoni dhe ju larveni nga studio. Po. Shpërthimi. Po. Qëfar është ajo gjë që mund të bëj lartë Vasilin, të i rritohet dhe të jetë ekspresiv? Cila është? Dhe të largohet. Largohet, se ekspresiv mund t'i është pa u larguar. Nuk e di se çfarë, sigurisht. Hmm. Po prandaj po them, ti irritohet, largohet. Po. Dhe mund të shpërthej në mënyrën e tij aty në publik. Mënyra se si u sol prezantuesi. Më thuaj Juli, çfarë të irritoj? Sepse mënyra se si u sol prezantuesi. Por më pastaj. Po prandaj po ta them. Mënyra se si u sol prezantuesi. Asnjë tjetër. Vetëm ajo. Në momentin kur mu drejtua dhe më tha, tani flasun dhe ti do më dëgjosh. Apo e kam parë, si shpo. Në atë momentin thash, atëherë vazhdoni flisë në ju dhe ti ki unë. Po dhe ti largova. E, ishte një mënyrë... Jo e hishme. Jo e hishme, aq më tepër duke marrë parasysh moshën shumë të re të asaj prezantuese, e cila nuk i lejohet të drejtohet jo vetëm Laert Vasilit, po asnjë lloj njeriu që fton në studio në atë mënyrë. Prandaj dhe u largova. Por mos ndodhet tjetër. Do ndodhi sa herë që të më drejtohen në këtë mënyrë. Dashur miq, sapo zbuluam dhe disa
sekrete do thoja të lartit. Natyrës lart. Këto janë parime. Parime, okay, parime. Tani do doja t'ju pyesja nga kjo bisedë kuptova që keni një dashuri të madhe edhe për futbollin. Po. Dhe ajo që tha ca pak më parë me Olimpiakosin dhe me këtë projektin po, po, e ri. Po, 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 po. Shoft që përsëri me rastin më të parë nuk humbis një kohë që të duke trajtuar futbollin më duhej tuajin të vjetër. Pas po, pas asaj që ndodhi ato që ju keni ndjekur nëpërmjet ekranit, po unë kam përjetuar. Më duhej të mbyllesha dhe të rija pak me lajërtin. Dhe mënyra më e mirë për të kaluar kjo periudhë kohore në mënyrë krijuese ishte të shkruaj turit. Dhe kështu vendosa të shkruaj këtë vepër. Cila do ishte receta, le të themi, e Leartit, Leart Vasilit, për të gjitha të rinj emigrantë që ndoshta kanë këtë dilemën të futen në të ndjekin industrinë e teatrit apo të filmit, apo jo, të pasionet, le të themi... E, pasionin, po, pikër, njeri, shiko, tani, unë mora një vendim në moshën 16 vjeç, po në qofë se mund t'i drejtojmë dikujt në atë moshë, në moshën e adoleshencës, kjo është një moshë që merren vendimet për jetën, sot, flasim për vitet tjera, sot jetojmë në një shoqëri shumë të hapur dhe njerëzit janë të lirë të qarkullojnë, të mos harojmë që ne në Shqipëri me kufi të mbyllur nuk mund të udhtonim. Dhe sot secili mund të ndjek pasionin e tij dhe të sakrifikojë për këtë pasion, por në qoftë se e shikon që nuk është, le të themi, fati i tij në atë rrugë, mund të ndrojë vendim, kurse kjo nuk ndodhte më përpara, kjo nuk ndodhte, do të them duhet të zgjidhje diçka dhe në atë diçka që zgjodhe duhet aty të rrugtoje. Kurse sot është ndryshe, po në qoftë se do të kisha një vllat vogël, për shembull, do i thoshja sot që të bëj atë që do ai. Të bëj atë që do ai dhe në qoftë se me atë që bën e sheh që nuk mbushet shpirtërisht, atëre duhet ta ndroj atë që bën. Me çfarë lloj koste? Po, po. Ajo varet, varet nga përzgjedhja jetike që bën secili. Unë përzgjedhjen që kam bërë është teatri dhe prandaj me çfarë lloj koste? Siç e the pak më parë, do vazhdoj të bëj teatr, qoftë edhe duke vënë jetën në rrezik. Ashtu siç ju e dini shumë mirë në tetor të 12-ës, para një viti e gjysmë. Kështu që nuk ka pasur diçka që të më ndaloj së bëri teatr. Lartë, nuk doja ta kujtoja, me gjitha të sigurisht që të kalen një shirë të hidhur për pjesa teatrale që në gjithë të atërë. Së më kalen pjesa. Shihet hidhur. Jo, absolutisht gjithë historia, se si u trajtua dhe se si mori atë të thuash atë drejtimin, ju të dur. La një shihet i hidhur. Gjarja, dhe se si u trajtua ajo, e kupton? Këtë që ndalosh apo ta nashkaloj? Jo, nuk është çështja të ndaloj apo ta nashkaloj. Diçka që ndodhë në jetën tonë, duhet pa tjetër, sidomos kur merë për masa universale, ose, më falë, universale, ndoshta më është termi gabuar, por merë për masa ndërkomtare, është termi sakt. Sepse po të kesh... Për masa publike, letë për. Ndërkomtare. Sepse që nga momenti që ke për para teatrit, për eth një muaj, kamerat nga BBC, CNN, dhe gjithë televizionet shtetërore të Evropës, mori për masa ndërkomtare, dhe... ajo që ndodhi ishte nga pjesa ekstremiste e shoqërisë, qoftë nga organizatat parakishtare, apo qoftë edhe nga ekstremi neonazist. Po këto janë ndodhi që nuk janë, ndoshta kur na ndodhi neve na duken kështu si të pazakonta, ose kur i lexojmë në një roman apo i shohim në një film apo i shohim në një emision lajmesh që ndodhin diku në Francë apo në Gjermani apo
kudo qoftë. Thjesht e kalojmë, do më thënë, na preokupon kjo gjë vetëm një minutë e gjysmë sa ndjekim reportazhin. Kur i ndodh një njeriu të afërt, atëherë na preokupon më shumë. Pastaj njeriu në fjalë që i ndodhi, mua më shkaktoi që për 6 muaj të mos jetoja në shtëpinë time. Dhe... Po, sepse jo kërcenuat dhe me jetën tuaj. Po, dhe kështu që më duhej një gjë që të vazhdoja krijimtarin. Dhe prandaj ju nështrova shkrimit të një pjesë teatrale. Po, unë bëllë një kapitull, dhe hap një kapitull. Pa tjetër, gjithmonë bëllët një derë dhe hapet një dritare. Është jeta vazhdonë, sidomos për një njeri që ka vendosur të meret me krijimtarin. Nuk mundesh, këtë shpeshere them edhe tek... djem apo vajzat reja që vinë më pyesin në teatr dhe më thonë na thuaj diçka se çfarë mund të bëjmë apo siç bëre pyetjen që parë, në çrrug të ndjekim. Dhe u them që teatri është nevojë etike. Një njeri bën teatr sepse ka nevojë për të shprehur. Nuk bën teatr sepse i siguron ushqimi shpirtëror. Nuk është puna, po, faleminderit. S'është puna e teatrit ekonomike, nuk është se do të punoj me mëditje diku dhe do marri rrogën e 15 ditësh dhe me ato do mbaj veten apo familjen. Jo, teatri është nevojë jetike dhe nëse nuk e ke nevojë jetike, mirë është ta kuptosh shpejt dhe të mos e bësh. Ashtu si nëse më lejohet mund të them që shpeshherë dhe shpërdorohet. Shpërdorohet kjo lloj nevoje jetike. Shohim regjisorë të ndryshëm të cilët brenda vitit vendosin 3, 4, 5 shfaqje në skenë. Teatri nuk është një perimore ku ti mund të shkosh dhe të mbledhësh shalqinj dhe pastaj dalësh në pazar dhe ti shesësh. Kërkon një impenjim dhe një përqendrim të jashtëzakonshëm për të vënë një pjesë në skenë. Flas gjithmonë si regjisor, jo si aktor. Kjo është arsyeja që un kam bërë deri tani 3 vepra si regjisor, sepse kërkon një impenjim të jashtëzakonshëm. Kurse ka të tjerë shumë që bëjnë brenda vitit 4-5 shfaqje në skenë dhe të pesta nuk bëjnë as gjysmë shfaqje. Prandaj po them, ka dhe shpërdorim. Apo... Keqpërdorim, ku duhet se si... Keqpërdorim, manipulim të publikut, është dhe një mjet i propagandës, arti. Një industri e kryuar, dhe me thëmë për... Jo, është... Interesa personale. Është mjet propagande, arti. Është mjet propagande. Që për interesat të ndryshme mund vënë këtë pjesë apo atë pjesë tjetër dhe aty të vjen keq pastaj. Dhe sidomos ka të rinj që e bëjnë këtë. Ndoshta janë më tepër të rregjur nga tregu sesa nga teatri. Më duket se janë më tepër, siç tha Juli, interesat personale të egos profesioniste. Thjesht për të dalë, po, për të dukë. Banë mund si shdilim të vegjel, që dilim të kryqëzimi, për shumbull, aty të shofim do njërin, po. A, këshu është konvertuar në këtë moment edhe skena, është bërë një loj pazari dhe themi hajde të vëm këtë pjesë, apo të vëm tjetërën, thjesht për të patur një ecuri. Por nuk është këshu. Mua më vjen keq kur e shof këtë që ndodhë. Më vjen keq, sepse është një përgjegjësi e madhe kur zgjedh një pjesë, çfarë ke për t'i thënë publikut, ç'i mesazhe do të transmetosh te publiku për këtë gjë dhe kjo nuk mund të ndodhi 5 herë në vit. E di si është teatri, Juli, po drejtohem ty se je femër. Nuk mundet një femër të lindi 5 herë në vit. Nëse se... Krasim. Biologike. Kjo i shpjegon të gjithë. Shumë do lindi një herë në vit, apo jo? Natura, pak të mesa dy unë, sepse jam dhe nënë, kam i vajtë në vjeqe. Po, prandaj po të drejtojmë. Natura, mesa dy unë, lartë, natura e ka bërë... Njerë. Ka kryuar njerë. Që në rastet veçanta atër. Ke njerës që pa pritur, dollën dhe... Sepse Kosta u jep një mundësia, po la erti dhe... Pes jashfaje në vit, këshu. Ke parasysh kur dalim me që jemi në Greqi, ke parasysh kur dalim në Laiki që dëgjon atë që shet shalqi,
Θότ καρπούζια, όλα τα, όλα τα δίνω, όλα τα μαχαιρώνω, ό,τι πάρεις 100, δεν κάνει έρος και δεν μπήν ξούτε άτριν. Χάιντ έτσι. Έμπήν μια σκέν κτού, νιο κτού, νιο κτού. Νουκ μου πληκέν κιό. Δε σώ και βι, δομθέν, κρίζα, κα... Ο καδέν μουντσί κτούρε νιέρος, δε τε μανιπουλόιν ακτόρετ, τε τσίλεν δουάν τε γέν νιστρέ, δουάν τη γέννη σκέν προ του σπρέουλ, δεν μπλέδιν τρε κάτω ρακτόρ, δε εντζίερι νιε σφάγιο σου. Θόσιμ νε να τκό σε τι ευόγγελ που με κόστον για μην ψήκμα τον δίν. Θόσιμ νε κόν εν βε ρότζε, πω. Θόσιμ χε σμαλ ριφούτζο. Εξού εντζίερι σφάγιο. Ατελέρ, τον δομήνιο, δομήνιο πιο ετία, πάρα σε, σε καμιντέν δεκό από να τζιτών. Στη στάτους, βαζόν ότι είσαι ακόμα μπεζιά. Πω. Θα σημαίνω το ταβί από το ταβί. Πω. Άντε, τι φάρες με αρτές από λάρτη. Μα και δι, ούν σημαίνω το φλάς που γύρω για σύν δι. Στάτους τι το. Λάρτε προφάνσα, το μοτέ πρέπει από το προφάνσα. Νεκ το πιο ότι λάθο μπόλου είναι πορτά άτρα πικαρίς, σε σόφιν μου σου μγρά. Εμπάτε σε μισάκτ. Σου Po prapo, si që them, më shumë... Se keni gjithë akoma të princesën? Jo, si që them, më shumë gra, jo më shumë grua. Do me thënë? Kështu që së, do me thënë... Nuk është në planet e tua, që lërë të do me thënë të ndryshërë këtë status në moment? Ta shofë vete, atër, ta shofë vete dhe baba? Vështirës për një... Jo, shiko, të qenit prindës një gjithë tjetër. Martesa është diçka tjetër. Ai ideologjisë po. Së moderuar. Ta thash që nuk mund të flas për një gjë që nuk e njoh sepse s'kam qenë ndonjëherë i martuar. Mendoj që është e vështirë tani seriozisht, është e vështirë për një artist, sidomos të skenës, të krijoj atë që në një shoqëri quhet martesë, shkon në punë, në orën 3 mbaron, vetë merr fëmijët nga shkolla, apo ku diun dhe shkon në shtëpi dhe ka programin e mbasdites apo të darkës, pastaj të nesër ne jemi pa orar. Ne nuk kemi asnjë lloj orari. Është gjithë një balans. Është jashtëzakonisht e vështirë, është jashtëzakonisht e vështirë. Dhe sidomos një artist që kur del në skenë u përket të gjithëve, është shumë e vështirë pastaj po ky i njëjti njerëz ti përkasi vetëm një. Kjo është shumë e vështirë. Është egoiste. E vërtetë. Atëra, më kujem, ti keni dhe unë nuk jam egoist. Kemi dhe shumë pyetje të tjera, të cilat me kënaqësi do të kemi kohë, sepse do të jeni nga të ftuar tanë, le të themi, të zakonshëm. Do të takojmë përsëri. Do të shihemi përsëri dhe do të bëjmë shumë pyetje të tjera. Deri atëherë urojmë që princesën ta... Të kenë ndryshuar statusin. Dakor. Faleminderit Lart. Faleminderit juve. Faleminderit. Dhe suksese në krijimtarin tuaj. Edhe juve në emision. Faleminderit. Faleminderit. Sot u bë më fal. Atëherë dashur miq, diku këtu erdhi fundi i emisionit tonë të radhës shqiptarët në botë. Me keq ardhje them Kosta sepse kur vjen kjo ora që unë ndajm nga miqtë e emisionit shqiptarët në botë, nuk e di se pse ndjej një ngorç. Është Kjo është dhe jeta, kjo është dhe bukuria. Është normale, do të thuash. Nëse normale. Me gjithatë në regjenerohemi. Kjo emision... Të djelën arshme. Po shkon drejt fundit, por ne do t'jemi përsëri të djelën tjetër, kështu që... Po, e vërtet. Atëherë të dashur miq, për gjithë ata që nuk patën mundësinë të na ndjekin drejt përse drejt, ishte bukur ata mund të na ndjekin kutinë magjike YouTube. Dhe sigurisht ne kemi edhe faqen tonë të emisionit në Facebook me emrin Shqiptarët në Botë. Falenderojmë gjithashtu sponsorin ton general, Zyrën e kontabilitetit Fakos, pa të cilët kjo emision do të ishte i pamundur. Të dashur teleshikues, ju lutemi të na shkruani me sugjerimet tuaja, problematikat tuaja në emailin ton albania@zhungla.gr. Ju faleminderit dhe miru takofshim të dielën e ardhshme. Miru pafshim, miru takofshim, dielën e ardhshme, miru pafshim.